Live from Tirana. Live from Tirana. Kemi nisur këtë pjesë të tretë të Live from Tirana me mua Jerin mikrofon dhe miku im për të xhami DJ Danko. Ndërkohë kam kënaqësin që këtë pjesë të tretë kemi një mikesh, ajo është një prezantuese shumë e dashur për publikun, Arjola Shehu. Mirë se erdhe. Mirë se të gjeta Jeri, po çfarë zëri të ngrohtë që ke, më po të dëgjoja tani më. Hipnotizove, harrova që jam program. Tani dua ta nisim pa biseda. Faleminderit. Në këtë lëvizje tënde të re. Edhe suksese edhe ty për çdo gjë të re që do të vi më pas. Faleminderit. Do ta nisim pak bisedën për atë që është kryefjala e çdo dite, Big Brother VIP, të gjithë ata banorët që janë në këto momente. Dua ta nis pak, a ke një të preferuar dhe dikush që ndoshta e njeh dhe nga jashtë dhe bën pak më shumë tifo se të tjerët? Unë shpesh bëj humor me këtë gjë, po në pjesën më të madhe të rasteve unë banorët i kam pas paktën një herë nëpër studiot e mia televizive dhe i kam intervistuar. Miq nuk është që kam aty brenda, atje me sinqert, kam patur më afër Jul Dedën, me Rozën kemi punuar tek një tjetër televizion, me Romeon kam një kontakt shumë të ftohtë, do të thoja unë, po kemi një farë lloj njohje, këta që i kam ndoshta pak më pranë, pastaj edhe me të tjerët, me të gjithë pak a shumë kemi një përshëndetje. Por unë vetë personalisht e shoh lojën shumë ftohtë dhe nuk krijoj kështu nuk bësh emotive. Nuk krijoj tifozëri brenda vetes time, më tepër shoh se si gjithë secili organizon lojën dhe nuk i shoh si personazhet që i kam dhe i njoh dhe jashtë, po thjesht si lojtar brenda një shtëpie dhe si organizojnë ato strategjitë e tyre. Në këtë kënd vështrim thjesht më pëlqen t'i analizoj, po jo të krijoj për shembull një preferencë për një strategji të caktuar. Ama kam një mendim për secilin prej tyre. Dhe meqense ke një mendim për secilin, do ta nisim pak me atë që bëri edhe Buj dhe që çoi deri në largimin e një banori nga shtëpia e Big Brother, dhe kam fjalën për ish futbollistin Claudian Duro, pas deklaratave të forta që bëri në shtëpi, edhe pse më pas ka kërkuar ndjes, por është një temë, kam përshtypjen që është shumë e prekshme dhe që shumë njerëz në vendin tonë të vogël e vuajnë. Edhe sado që ti të thuash që e bëra në një kuadër loja apo të justifikohesh, impakti që lë është shumë i fortë apo jo? Është shumë e vërtetë. Unë do ta analizoj pak më qartë në 8 edicionet e kaluara të Big Brother dhe në 3 edicionet e Big Brother VIP ka patur shpesh situata të cilat janë përshkallëzuar, pra kanë shkuar në nivele të dhunës verbale apo edhe fizike. Madje edhe fizike ka patur disa raste në Big Brother që ka përshkallëzuar situata. Vitin e kaluar ishte një prej tyre. Mendoj që deklarata e Claudian Durrës ishte goxha e fortë, edhe pse unë si e pash në atë moment sigurisht që ai tha kishte ironi etj. Dhe nuk besoj që ai vërtet do bënte veprime aq më tepër përballë kamerave, po nuk e besoj që ai vetë do të shkonte deri në dhunë, nuk mendoj. Ai hyri aty për një mundësi të dytë, sikurse u shpreh edhe vet, për ta pastruar ndoshta pak emrin e tij, dhe nuk mendoj që do të shkonte deri në atë fazë. Por mendoj se vet produksioni i Big Brother ka vendosur që të jetë pak më kujdesshëm me këto lloj deklaratash për të mos përsëritur prapë edhe në të ardhmen. Domethënë tani tregojnë shumë më vigjilent për cilën do situatë që mund t'i shpëtoj nga duar, si thua, dhe mund të përkeqësohet në të ardhmen, për të ruajtur në një farë kuptimi edhe produksionin, po mbi të gjitha edhe mesazhet që përçojnë ke publiku, sepse tani dihet se sa shumë vëmendje ka Big Brother në shoqërinë shqiptare, dhe patjetër edhe vet produksioni e ka kuptuar këtë dhe unë mendoj që me qëllim duan të tregojnë shumë të kujdesshëm. Dhe tek fundit mirë bëjnë, sepse duke menduar që janë personazhe që kanë ndikim te njerëzit e thjeshtë, dhe në momentin që ti merr përsipër të jesh në një shtëpi që është shtëpia më e vëzhguar, duhet të tregosh një lloj kujdesi për mesazhet që jep, sa do që të thuash që ishte lojë apo unë e bëra me ironi. Këto tema janë shumë të prekshme, janë shumë njerëz që ndoshta po vuajnë një gjë të tillë dhe nuk gjejnë as shpëtim, dhe jo pak lajme kemi të tillë, ëh. Dhe krijuan në fakt lajme shumë, pati shumë reagime nëpër rrjetet sociale për sa i përket kësaj deklarate. Un pa shumë edhe media, të cilat kërkonin largimin e menjëhershëm të këtij lojtari, pra të sportistit Claudian Duro, sepse e pan si një rrezik për mesazhin që po përçoi. Gjë që e vërtet ishte për tu parandaluar, po prap kthehem tek produksioni Big Brother. Në qoftë se vitin e kaluar për shembull një lojtare si Kevina ndenjë në mosgaboj edhe 3 net të tjera dhe pastaj u përjashtua bashkë edhe me videon që u shoqërua, dhe madje më duket nuk e dhan si video për të mos ta përsëritur tek publiku diçka e tillë, edhe un tani jam shumë e qartë, po dua të them, në qoftë se aty lam pak kohë për tu përfolur kjo gjëja me një lojtar si Claudiani, i cili vetëm foli dhe nuk veproi,
u treguan shumë të shpejt në marrjen e masave që kjo situatë mos të përsëritet. Dhe prap dalim tek vëmendja që ka te publiku dhe kujdesi që duhet bër për të lançuar, për të treguar apo për të thënë deklarata të tilla. Mirë, ne do ta vazhdojmë bisedën edhe për ngjarje të tjera që kanë ndodhur në shtëpinë e Big Brother gjatë kësaj periudhe, por fillimisht do të shkojmë tek Beautiful Things. Vazhdojmë jemi Arjola Shehu dhe jemi duke diskutuar për banorët e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Big Brother VIP. Ndërkohë, dua të ndalemi tani tek një tjetër personazh, është gazetaria Letjona dhe jo pak zhurmë është krijuar në rrjet edhe këtë ditë për deklaratat dhe historinë e saj me ish bashkëshortin që jo më larg se të dielën në fan club mikesha e saj më e mirë nxori edhe letrat ku ish për çështje penale po, ka dhunuar vjerrin aktual të tij. Pra prapë jemi te kjo çështja e dhunës, nga do të rrotullohemi, nuk shpëtojmë dot për fat keq. Megjithatë, Lediona ama u përpoq të përcjellte mesazhe pozitive. Mm-hmm. Nuk po flas për lojën e saj, po flas për jetën e saj personale. Se ndonjëherë publiku krijon këto preferenca të tjera të tjera gjykone, por unë mendoj që mesazhin që ajo përçoi ishte shumë i mirë për hir të vajzës. Domethënë ajo nuk tregoi as problematikat që kishte patur me zotrin në fjalë, nuk tregoi as sikletet, as vështirësitë, as inatet personale, se një marrëdhënie e tillë ndonjëherë bëhet toksike edhe ka dhe inate personale. Ajo tregua shumë e rezervuar, ajo tregua shumë e kujdesshme. Ajo çoi vërtet sinjale dhe një far forme një energji pozitive për çiftet të cilat janë të ndara, të divorcuara dhe kanë vendosur të vazhdojnë jetën e tyre. Reagimi tjetër nga ana tjetër pastaj më duk shumë i pa mend. Mund ta them kështu pa frikë. Është vërtet, është vërtet. Un kam qenë ftuar tek Bieta ftesë në 5 dhe aty u diskutua edhe historia dhe erdhi dhe shoqja e Ledionës që tregoi shumë më shumë detaje se sa vet Lediona kishte treguar. Historia e Ledionës ishte e zbukuruar, le të themi, sepse vërteta pastaj që doli edhe më vonë ishte shumë e thellë. Pra kishin patur probleme, kishin patur konflikte, kishin patur mos dakordsi me njëri tjetrin etj etj. Primet të zotris, pa menduar për fëmijën dhe të gjitha këto, edhe kjo bisedë që ne flasim tani, gjelë dëshmi në kohë. Dhe fëmija i dëgjon. Dhe vajza i kishte dëgjuar këto biseda, nuk është që ishte e panjohur me këtë lloj realiteti. Edhe të mos donte ajo sot me rrjetet sociale mund të shohësh të dëgjosh gjithçka. Kështu që veprimet e këtij zotrie për mendimin tim janë jo vetëm të pamatur, apo janë edhe në një far forme nuk kemi askush për të gjykuar, ne nuk e dim historinë e zotrisë, nuk e dim dhimbjet e tij personale, nuk e dim çka ka shtyra të shkojë deri në këto veprime se nuk e dim nga çfarë ka qenë ky zotri i privuar për të shkuar deri në këtë pikë. Pra duhet të jemi pak të kujdesshëm edhe për të parë aspektin e tij dhe anën e tij. Megjithatë, unë nuk dakordsoj me të në faktin e të agresivitetit. Ishte shumë agresiv. Komenti i lënë në rrjetet sociale pa një lloj peshe edhe fjala e tij, domthonjë një koment që e vet vajza e kishte lexuar komentin e tij. Domthonjë e lënë në rrjetet sociale për mendimin tim, kjo tregon për një nivel jo fort të lartë, si thuash, apo të ngritur, qoftë edhe në një plan njerëzor, dhe nuk mendoj që kjo gjë Ledionën e dëmton, të jem e sinqert, edhe si lojtare. Mendoj që ajo ka dalë në një kuptim të fjalës zonja aty me veprimet e saj dhe mesazhe. Dhe pasaj fakti që nuk pranoj që letra të lexohet, publikisht mendoj që ishte veprimi i duhur. Jo vetëm për vajzën, por edhe për veten, sepse në një letër mund t'i thënë shumë detaje të jetës personale që me sa duket Lediona është treguar shumë e kujdesshme për të mos t'i ndarë me publikun. Pra ajo është e qartë që kjo pjesë e jetës time nuk duhet të shitet në këtë lloj forme, sepse nuk i bën mirë familjes time dhe jetës time personale. Kështu që mendoj që ka qenë veprim i duhur. E kujdesshme, ajo mendon për dashurinë më të madhe që ka në jetë dhe kështu duhet të ishte normalisht për këto nga prindrit, qoftë nëna apo babai. Dhe insistonte shumë edhe në faktin vajzën e keni aty pyeteni. Pra dhe ajo ishte e sigurt për përgjigjen e vajzës, ishte e sigurt që vajza do të jepte të njëjtën përgjigje me Ledionën. Dhe gjithmonë se mendoj edhe komentet që kam lexuar lart e poshtë, unë them gjithmonë një gjë që për të provuar ndjesitë e tjetrit duhet të veshësh këpucët e tij apo të saj dhe të bësh rrugën që kanë bërë. Ndoshta kështu mund të kuptohet, por duke ndëtur
rehat në koltuk apo në karige dhe të japësh komente pafund është tjetër gjë. Mirë, kjo pasaj është histori që dihet në publikun shqiptar, jo vetëm për Big Brother, po në përgjithësi, kështu që. E vërtet, një tjetër personazh që personalisht e kisha shumë për zemër aty brenda dhe më erdhi kënjë pati. Njëherë sa më bëre kurioze, kush të ka pëlqyer ti më herë? Drini, sigurisht, isha shumë kurioztare për ta parë Drinin me atë qytetarin e tij fisnikërin, por do ta vazhdojmë këtë bisedë për Drinin vetëm pas pak. Arjola, e lëm bisedën tek Drini. Tek Drini jot që të pëlqeu aq shumë. Po se ndoshta nga që e njoh edhe pak edhe nga jashtë edhe, por ishte për mua shumë pozitiv brenda asaj shtëpie. Paktën edhe pse qëndroi shumë pak, mua më erdhi keq si një pjesë e mirë e njerëzve të tjerë që e njohin Drinin dhe që do donin që ta shihnin pak më gjatë. Por ka dhënë një deklaratë Drini të shtunën që tek fan klubi që ndoshta mund të ketë një, po, të shtunën thashën të dielën. Ke fajn qëtë në që ndoshta mund të ketë një rikësim. A thua? Ndoshta, ose kështë e kalon të nuk kuptohet. Shiko, unë mendoj se në përgjithësi Drini fitoj nga kjo eksperiencë. Do më thonë, Drini si vjetë si Jacqueline vjetë. Jacqueline Arjola. Po që ndoj hyri... pak më shkur Drini. Po, po jo, dhe Jacqueline duket një javë që ndroj? Shumë pak, po. A ndoshta 10 ditë. Kam përshtymin ndoshta 10 ditë. Nëse çon si ka, po bën le të themi hyrje shumë të shpejta dhe dalje shumë të shpejta nga shtëpia e Big Brotherit. Mendoj që këto personazhe në fakt më shumë fitojnë, sepse duke qëndruar gjatë natë shtëpi, ti ke është thik me dy presa. Mund të dalësh mirë dhe publiku të të pëlqej shumë, por nga ana tjetër mund edhe të nxjerrësh anët e tua apo aspektet e tua jo fort pozitive, që publiku ndonjëherë është shumë agresiv për të mos të pëlqyer. Kështu që në përgjithësi mendoj që Drini ka fituar shumë nga kjo eksperiencë. Nuk do isha shumë që Drini të rikthej prapë në shtëpi. Mendoj që bëri një figurë aq të mirë, la një mesazh aq pozitiv dhe po të hynte prapë nuk e dia do fitonte kaq sa ka fituar deri tani. Ka rënë në syt publikut, është përfolur shumë dhe tani që ka dalë bë disa ditë që ka dalë nga shtëpia, edhe tani vazhdon të diskutohet dhe të flitet për të dhe mendoj që në përgjithësi them që për mendimin tim, po të isha në vendin e Drinit, do ta kisha konkluduar si eksperiencë nuk do rifutesha. Unë personalisht, po megjithatë varet se çfarë objektivi është pas një personazh si Drini, se ishte shumë i qetë, më i ekuilibruar, ose paktën kështu e kam parë unë Drinin. Kështu që mungon një, janë të gjithë shumë shpërthyes. Ja, është e vërtetë, këtë vit domethënë ka kaq shumë personazhe që duan patjetër të jenë në fokus në të kamerave, protagonist, ndonjëherë edhe me energji jo fort të mira, do që përpiqen me agresivitet ta marrin vëmendjen, por ka edhe personazhe të tjerë. Ledioni bënte ironi shumë të këndshme, do doja unë me Vingonxhin edhe me Gabrielen, më duket që i pyetën, si jeni mirë, jeni mirë, po rrini, okay. Domethënë në një kuptim të fjalës i tha zgjohuni nga gjumi se çfarë po bëni, për çfarë keni ardhur në këtë shtëpi? Dhe vërtet Vingonxhi personazhi si apo Gabriele Mezini janë personazhe që kanë gjithashtu shumë Alfio po ashtu edhe më në gjumë, nëse po hajde Alfio kishte dhënë një deklaratë si duket nominimi e bëri të rimendonte edhe një herë, domethënë atë dhe u bë pjesë e mediave dhe portaleve dhe lajmeve. Por edhe Alfio vërtet ishte një personazh që nuk po sillte asnjë gjë në kuptimin e gjumit, se mund të jesh edhe pozitiv edhe po, dhe ti jesh aktiv me pozitivitetin. Të dish se si, po, ti jesh vërtet aktiv me pozitivitetin tënd dhe prapë të bësh fokus, mund të bësh humor, mund të bësh, domethënë, mund të krijosh situata pozitive, mund të këndosh, mund të kërcesh dhe prapë të jesh në fokus, po jo në gjum. E drejtë. Dhe po Drini ishte një kjo e mesmja që thua ti, e vërtet është. Duhet të jesh si ekuilibër, si një peshore që sigurisht mbante ekuilibër. Po, herë bëhej protagonist, herë dinte si të tërhiqej. Po. Tani loje mirë. Nga këta që janë në nominim, ke një mendim se kush mund të dali? Po, kam. Gjasat janë për mendimin tim të tek Gabriele. Dhe më vjen keq për këtë, se më duket një djalë me shumë vlera, një djalë që shumë, do më thënë, bonaç, do thoja unë, por që nuk diti se si të bëhej qëndra e vëmendjes në shtëpinë e Big Brotherit. Dhe mendoj që gjasat janë që të dalë Gabriele, në qoftë se nuk ka ndonjë histori të madhe për të treguar brenda shtëpisë, do ishte humbje po të kishte. Pati sa shkëndija me të dhe Sarën apo ishin kështu të stisur më dukën që nuk morën flak. Po dhe Sara vetë thoshte, ai dhe kur më thoshte që për shembull po ne mund të kemi diçka, ai kishte vëmendje ke kamera. Domethënë u duk sikur hajde po krijoj një lidhje, një histori apo një dallamahi vetëm që të qëndroj pak më gjatë në shtëpinë e Big Brotherit. Nëse kështu ka qenë vërtet, nuk është e bukur. Dhe nuk mendoj që
ai ka patur as kohën për të njohur mjaftueshëm vajza dhe për t'u hedhur në sulm. Është kujdesur meritoni me Romeon që ditën në sulm shumë më shpejt se sa Gabriela. Meritoni një herë i është shumë në këtë pjesë. Kurse sa i përket gazit, mendoj që do dalim më i fortë nga ky nominim. Sërte gazi në nominim, një personazh shumë protagonist. Meri nuk besoj se është momenti që do dalin nga shtëpia, por nuk e shoh gjatë në shtëpi në Big Brother, sepse me skenat që krijon, edhe me memet që janë për kaq virale në rrjetet sociale, bësh një personazh pa ndonjë bazament dhe themel të fortë. Mendoj që kthehesh në një personazh fani për publikun, po që asnjëherë nuk shihesh si një konkurent potencial për finale. Po hyrja. Ndoshta jam e gabuar, ëh, mendimin tim, po ky është mendimi im personal. Aktori i njohur Olsi Byllyko, që u bë pjesëtari më i ri në shtëpi. Si të duket? Unë se di pse kaq shumë personazhe të njohur me kaq shumë popularitet kanë vendosur gjithë futën ke treshi. Domethënë prit se ka dhe 4, 5 dhe ndoshta edhe më gjatë. Ndoshta kanë shijuar njëshin dhe dyshin. Po me gjasa, me gjasa po lufta bëhet shumë e madhe, për të marrë vëmendjen. Domethënë para Jul Detës që ka eksperiencën jetësore, ka publikun më gjatë tek vetja, se Olsi është një figurë që ka dalë së fundmi në ekran. Domethënë duhet të ketë, kam përshtypjen 6 vjet që ka dalë në ekranin shqiptar. Juli flasim për një karrierë 20 vjeçare. Dhe të ballafaqosh është me një figurë të tillë, mua më duket sikur automatikisht kom pak në disavantazh, por nuk mendoj që Olsi ka hyrë me qëllimin për finale. Më duket sikur më shumë ka hyrë me qëllimin që të marrë edhe më shumë popularitet, jo se nuk ka, se është një nga personazhet për më thën vërtet është një nga personazhet më shumë popularitet brenda shtëpisë, po mendoj që ka hyrë për të qenë edhe një herë më shumë në qendër të vëmendjes, se ka filma për të bërë, se duhen sponsorat nga mbrapa. Të gjitha janë strategji shumë të mira, do të thoja unë, marketingu të vetvetes. Roza dhe Romeo. Duket sikur Roza i ngacmon të gjithë personazhet, ose të paktën disa prej tyre po ankohen për këtë gjë. Si është strategjinë e lojës që Roza ka zgjedhur? Unë kur pash debatin Meri Roza, thash, okej, historia do kthehet në favor të Rozës. Roza e humbin prime. Domethënë, po ta shije, Roza ishte me të drejtën e vet në kuptimin e fjalës, okej, egzagjerohe me idenë shpullës se okej, por në vetvete Meri ishte treguar shumë arrogante, shumë agresive, kërcënuese, unë të bëj këtë, të bëj atë, jo në Shqipëri, jo. Domethënë, deklaratat e saj ishin shumë të forta. Dhe unë mendova që në prime Roza do dilte triumfatore në këtë lloj debati. Roza e humbi, gjithë shtëpia praktikisht ju kthye kundra dhe publiku duartrokiste kundër saj. Domethënë, nuk mendoj që diti ta menaxhonte mirë të bërit të rolit të viktimës. E humbi pak atë pjesë. Dhe mendoj që ka rrezik shumë të lartë për të mos qenë un nuk e shoh Rozën si një personazh negativ. Nuk e di pse po sikur nuk po arrin dot ta nxjerri më të mirën e vetes. Ajo flet për dashurinë, flet për pozitivitetin, flet etj., po duket sikur aty brenda nuk po arrin dot që ta përcjelli këtë. Ndoshta është strategjia e saj, për mendimin tim deri tani nuk po i rezulton shumë e suksesshme, se mund të jesh në fokus të kamerave, po nuk bëhesh e preferuar për publikun dhe rreziku është i lartë që të mos jesh pastaj fituesa. Përplasja mes Rozës dhe Romeos, do më thonë, pavarësisht se Roza shpesh herë thotë që unë nuk kam gjë personale, është thjesht loja që unë po bëj, por duket sikur Romeo nuk e ka mirë pritur edhe shumë këtë gjë, ose nga smimet që Roza i ka bërë. Shiko, unë kam folur për Romeo dhe madje më kanë akuzuar që nuk jam subjektiv, nuk jam shumë objektive, madje jam subjektive në lidhje me lojën e atij. Nuk e di sepse kam folur vetëm duke i parë sinqerisht si lojtar. Do të thonë Romeo ka menduar që ka shumë potencial dhe do të ishte protagonist në shtëpi, po ka menduar që po pret një moment të caktuar për të dalë në pa. Kam përshtypjen që kjo që kam thënë në fillim nuk po më rezulton shumë në vazhdim dhe nuk e di se si do të jetë. Por edhe Romeo më duk që u bë pak pre e lojës Rozës. Nga ana tjetër nuk mendoj që provokimet të tilla janë të bukura, se jo vetëm që s'të lartësojnë si njëri, po krijojnë edhe siklete tek tjetri, edhe pse nga publiku patjetër pëlqejnë dhe preferojnë se kush është ai që s'do donte ta dinte përgjigjen e pyetjes së Rozës. Tani në fund fare, me qenë se jemi drejt fundit, nga të gjithë personazhet që janë brenda shtëpisë, kush sheh ti që do të jetë më pranë finales? Tani mund të ketë surprize gjatë rrugës, por aktualisht me të gjithë lojën dhe dinamikat që janë krijuar. Parashikimi im është për
edhe pse një personazh që krijon shumë debate dhe ndonjëherë ditë jetë shumë arrogante dhe jo e pëlqyeshme, por mendoj që vërtet një nga lojtarët më të forta është Ilnisa. Julien e shoh patjetër drejt finales, edhe mendoj që do të di se si të tërhiqet në momentet e caktuara, siç është tërhequr për shembull pak këto kohë, nisi me agresivitet më, tani është pak më i qetë dhe mendoj edhe Juli mund të ishte një personazh që ecën mirë në këtë lojë. Gazin e shoh si potencial, por jo për finale. Ka menduar Romeon për finale, po nëse vazhdon kështu nuk besoj që do të arrij finalen. As Rozo nuk e shoh në finale, ti jam e sinqert, por mendoj që do të jetë një lojtare që do të ecë gjatë në këtë lojë. Kështu që për finale do të thoja vetëm këta dy emra deri në këtë moment. Julin edhe Ilnisën. E kuptoj. Edhe Ilnisën nuk u morëm shumë gjatë. Mund të themi diçka tjetër më shkurt, si e ke parë ti gjatë gjithë kësaj periudhe? Agresive, deri diku nuk e di as strategji gjihe saj apo ashtu është vetë, ajo nuk e njoh shumë Ilnisën, ama kemi patur një farë lloj raporti kështu jashtë sepse në ambientet e medias jemi të dyja. Duket pak ka një lloj mendje madhësie, sikur un jam dhe ju tjerët nuk jeni. Nuk e di sa bukur perceptohet kjo për publikun, edhe nga publiku. Kështu që megjithatë prap di se si të jetë gjithmonë në qendër të vëmendjes, por më ka surprizuar sepse në prime zakonisht ata që ecin më shumë janë ata që zhvillojnë debat. Ilnisa kur nis një debat, unë i thar gjithatë kaq. Kjo nuk mendoj se ndihmon si lojtare, sepse prime i ka nevojë për ato debate, se publiku ka nevojë të sqarohet për atë që sheh gjatë javës. Ky është momenti i duhur për të më thënë mendimin tënd, dhe kur Ilnisa nuk di ta zhvilloj mendimin e saj duke u tërhequr, nuk mendoj që ndihmon shumë. Nëse nuk i shkon gjërave deri në fund. Duket sikur nuk i shkon, po. Duket sikur unë i thash gjitha, publiku e pa dhe jo, publiku pikërisht për atë kush moment ka nevojë. Kuptoj, Arjola, unë dua të të falenderoj shumë shumë e dashur që ishe së bashku me mua dhe pse jo do të ridëgjojmë sërish për ndonjë temë tjetër këtë herë. Po pse jo, me shumë kënaqësi. Faleminderit shumë mirë. Faleminderit dhe suksese e dashur. Ne kemi ardhur në fund, DJ Danko, apo do të shkojmë tek një këngë? Okej. Kemi ardhur në fund, si pa kuptuar, unë dua t'ju falenderoj të gjithve për dëgjimin, gjithashtu dua të falenderoj edhe mikun tim për dëgjamin, DJ Danko, faleminderit, dhe në fund, mos harroni, nuk ka asgjë të pamundur për atë që do të përpiqet.